Demokracia po havet veten, nga Frok Qupi. Ja ku jemi, çfarë po ndodh me temën nano? Po me temën kthimi i PD-s në ditën e parë? Po me dilemat nëse do të kandidojmë për deputet heronjë të rem? Të gjitha gjurmët në çon në një skenë fshatçe ku Master X nise lidh grykun e thesit. Ka që ishte për këtë stin. Duket sikur gjithë periudha prej 3 dekade e demokracisë son ka zbritur në fusha dhe po mbledh duajt e të korrave. Ka që ishte demokracia, që më shumë na mundoi me idenë se me vetë ekzistencën e saj. Çfarë qëndron pas fenomenit Nano? Fatos Nano po projektohet si presidenti i ardhshëm i Republikës son. Kjo është Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste në opozitë dhe kryeministri i Republikës, është i vetmi i burgosur politik në epokën e demokracisë. Këtë e pranuan të gjitha forumet e larta të Bashkimit Evropian, gjykatat, mediat, kishat dhe vetë pushteti që e burgosi dhe sot ndodhet në opozitë. Kur pushteti dal nga ëndra demokratike, PD, burgosi kundërshtarin politik, krejt për motive politike, që në atë moment e lidhi qafën me bishtin e vetë dhe po e mbyste. Në atë moment u kujtuaj që ta afronte viktimën e vetë në disa takime që i quajti negociata dhe me kaq mendoi se i lau duart nga ndryshku i prangave. Nanon e paketoi mirë, e la në harres dhe e mori rrugën drejt revanshit të ri. Viktima mbeti atje, ndërsa autori në maj. E njëjta gjë kishte ndodhur edhe në raste të tjera të mëdhenj, kur të burgosurit politik i zun bishtin regjimit që i kishte dhunuar. Por kjo ndodhi jo në sisteme demokratike. Ndodhi për shembull në Afrikën e Jugut të apartheidit me Nelson Mandelën, i cili nga i burgosur u kthye në president të vendit. Ndodhi edhe me Pjetër Arbnorin, i cili nga i burgosur politik u kthye në president të parlamentit të Shqipërisë. Por edhe Pjetri ishte i burgosur politikisht nga diktatura komuniste, më ekra që provoi Evropa Lindore. Ndërsa në rastin e fundit, Nano është i burgosur politik në periudhën e regjimit antikomunist që e quajtëm demokraci. Ai duhet të marrë fronin e kryetarit të shtetit me se zbën, se përndryshe, demokracia mbetet e pakorrektuar, ose non eksistente. Edhe në momentin kur Nano do të bëhet president i Republikës, vet akti do t'a kthejë demokracinë aty ku ishte, në pikën zero. Kjo është hera e dytë kur ndodh që viktima kthehet në majtë të piramidës së shtetit, teksa diktatori i tij është ende i gjallë, madje në funksione politike. Hera tjetër ndodhi me Mandelën, kur presidenti jugoafrikan ja lëshoi vendin për së gjalli. Po me kthimin e PD-s në ditën e parë të lindjes. Në fakt, jo tamam në ditën e lindjes. Lindja për së dyti do të kishte me vete disa shpresa. Partia Demokratike në vitin 2019 e lëshoi për tok ngrehinën e saj. Doli nga parlamenti dhe deklaroi se më gjeni në rrugë. Në rrugë, edhe bleta e re nëse nuk gjen shpejt zgjua, vdes ose e gërsuar ose e vetvrar. Që nga dita kur PD lëshoi mandatet, u provua se si të ishte, si të mos ishte, kjo nuk ka ndonjë lidhje me demokracinë. Demokracia sipas kësaj optike dhe vetë sjelljes së liderëve të PD-s e shpalli të panevojshme agregatin që nisi të jetë në fillesat e demokracisë. Kështu u kthye demokracia në bazën e saj të anarkisë, duke zënë shkas nga dorëzimi. PD që e detyruar dje të mblidhte 400.000 firma, aq sa u mblodhën në dhjetor 1990 dhe të trokas në derën e KQZ-s për të regjistruar në zgjedhje. Por kjo nuk është më PD e atërshme. Këtë duhet u a thot hapur militantet të vetë. Ajo demokraci që u shpall atëherë, u gëlltit po nga bitë e vetë. Tani, kemi një qenie tjetër që ka manipuluar emrin e vetë, nga një parti pa emër, në PD. Po me deputetët gjigant të politikës, çfarë po ndodh? Në fush kanë zbritur 3 ose 4 element që po luftojnë në garë. Elementi i parë është Shtetet e Bashkuara, që për hir të vërtetës, po kërkon aplikimin e një ligji moral në vend të ligjit juridik. Për jashtimin e disa politikanëve të mëdhenj, si për shembull Berisha dhe Vasili, për shkak se ndodhen në listën e zezë të SBA-s. Elementi i dytë është ligji. Ligji ose nuk ekziston deri tani, ose është aq infantil saqë trembet nga viktimat e tij. Deri më sot, me gjithë investimet e mëdha, drejtësia nuk arrin dot të thotë qartë këta që kanë kryer krime shtetërore, ky e ky e ky ndalohen. Ende nuk kemi arritur në nivelin e kodeve të Hammurabit, mbreti Babilonis. Elementi i tretë është frika e vetë Partisë Demokratike për të vendosur sipas drejtësisë. Nëse PD, për shembull, përjashton kandidimin e kryetarit Berisha, atëherë kryetari i Pasardhës Basha bie. Nëse ndodhet e kundërta, atëherë PD pëson goditje të thellë. Jemi prapë në kushtet kur demokracia po ha vetveten. Kjo ndodhi edhe në sistemin kapitalist, edhe në sistemin socialist, edhe në tiranitë e mëdha. Por, ndërsa sistemi kapitalist nisi të hante veten,
Këtë e bëri për shkak të zhvillimit të teknologjive dhe të përsosjes së marrëdhënieve. Socializmi nisi të haj veten që në ditën e parë, kur ndali shpejtësinë dhe eliminoi tupit. Ndërsa për demokracinë, modeli ynë duket se është leksioni i parë.